Nëse në gazetën Kosova sot mund të lexoni, a ka rrezik të krijimit të ngërshit politik si në vitin 2014, pasi asnjëri blok i partive sipas parashikimeve nuk mund të marrë numër të mjaftueshëm të votave për të qeverisur vendin. A janë tani serioze paralajmërimet nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe OSBE-ja që kanë alarmuar për rrezikun e përshkallëzimit të situatës gjatë fushatës zgjedhore? Si mund të ketë drejtësi në Kosovë me diku 400 milion të pasgjithura? Deri kur lëndët do të mbeten objekti shitblerjes dhe kur gjyqësori dhe prokuroria dirigjohen nga politika? Pse investimet e huaja ka rënë në nivelin më të ulë ndonjëherë në Kosovë? Si po i trembi vizitorët kriza politike? Sa ka dëmtuar kryeqytetin Shpenda Meti? Lexojeni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë sot.